Luan Daci shkarkuar përfundimisht nga detyra si gjyqtar i Kolegjit të Posaçëm të Apelimit në dhjetor të 2021, akuzon kolegët e tij gjyqtar se kanë dënuar dhe shkarkuar në shkelje të ligjit dhe kushtetutës. Ai pretendon se është dënuar pa fakte pasi gjykata e Posaçme e akuzon për falsifikim intelektual, kur sipas tij kjo akuzë nuk ekziston. Jam dënuar pa fakt penal në shkeljet në nënit 388.1a.b.c. e kodit procedurës penale, si dhe në shkelje flagrante të nenit 29.1 kushtetutës dhe të nenit 7 konvencë europiane e drejtave njeriut. Jam dënuar për një vepër penale të quajtur nga gjykata falsifikim intelektual, që nuk ekziston fare në legjislacionin penal shqiptar si vepër penale, pra nuk është e parashikuar kjo si vepër penale. Luan Daci lëshoi kritika edhe për gjykatën e lartë, e cila nuk mori parasysh rekursin e ish gjyqtarit.